drekës ose mastarkës. Mendoj që është edhe një formë e mirë për me i mbledh krejt anëtarët e familjes bashkë, gjë që gjithmonë është e preferueshme edhe prej neve dietologëve, për shkak se shpeshherë shohim për shembull edhe rekomandime të ndryshme, siç është për shembull dieta mesdhetare. Një prej rekomandimeve përveç pjesës ushqimore është edhe me konsumu ushqim me familjarët, me shoqëri, edhe me u mbledh bashkë, kështu si çfarëdo lloj mundësie që ushqimi ose pijet na bojmë bashkë është e preferueshme. Mirë, po përveç kësaj, çaj zi përmban jep benefitet dhe shumë ta shëndetësore. Një prej të parave është fakti që përmban polifenole, përmban antioksidant, të cilat ndihmojnë në parandalimin e smundjeve të ndryshme, pra ka studime të cilat tregojnë që çajzi mundet me ndihmu në përmirësimin e shëndetit të zemrës, për shkak se mundet me ndihmu në uljen e kolesterolit, gjithashtu në uljen e shtypjes së gjakut, varësisht prej sasisë që e konsumojmë. Kemi më folë edhe pak për këto. Mandej, përveç kësaj, ka studime që tregojnë që mundet me ndihmu edhe në, nëse kemi ulqera në gojë, me i shëru ulqerat në gojë, edhe pastaj, përveç kësaj në përmirësimin e tretjes. Ka disa studime që tregojnë që mundet me rrit pak metabolizmin. Kjo ka të bëjë me faktin që përmban edhe tanine, po edhe që përmban një të nko antioksidant të shumët edhe kafeinë, cila për pak mundet me rritë metabolizmin, mos i rritim shpresat, nuk është që mundemi na me... Pak mundet, me ndihmu pikresht, një, minimale, por mund të ketë efekt. Në të njëjtë mënyrë se që është çaj gjelbër e ka një efekt minimal, mirë po që nuk është efekti mjaftueshëm nëse shohim krahas pjesës së kujdesit në ushqim. Ajo për çka njihet edhe besoj që për çka e konsumojmë na mas shumë ti përveç shijës, është edhe për faktin që përmban kafein. Edhe ne disa herë kemi diskutu faktin që kafeina ndihmon në rritjen e vigilencës, në përmirësimin e koncentrimit, edhe në përgjithësi njerëzit që kanë nevojë për një boost ose një nxitje, një shtytje të, energjisë dhe disponimit, kafeina ju ndihmon. Një gotë çaj i përmban tashmë varësisht prej mënyrës se sa shtojmë çaj edhe sa është i rëndë, kuptohet, mundet me i përmbaj diku prej 40 deri në 70 mg kafein, që nëse muj me e krasu me një gotë kafe, pra më varësisht prej kafës, një kafe i ka diku prej 70 deri në 100 mg kafein, pra realisht është sasima ullë të kafeinës, po me gjitha të përmban kafeinë nëse na duhet. Kështu që shpeshherë, pra po e them kjo edhe mundet me qenë një prej arsyeve pse kisha me thonë që shumë njerëz nuk duhet me tepru me çajin e zi, për shkak të sasis kafeinës, sidomos nëse e konsumojmë shumë afër gjumit, mundet me na shkaktu probleme me gjumin, apo nëse konsumojmë sasi shumë të mdoj, atë qaj që shkom dëgju që ka njerës që i konsumojmë. Ka, edhe one kom dëgju, ka njerës që shkojnë me 15-20 ose dhe ma shumë qaja në ditë. Nëse ata mundet me përballu, atëra ajo është. Mund ta ketë nga efekt ansor, vala, një mundet me pas efekte, sasia e kafeinës mundet me pas efekte negative, për shkak se mundet me pas me shkaktu probleme me rahje të zemrës, ose me si rritje të ankthit, dhe më thonë, one nuk isha mujt me i pipesëm dhe qoja. Mirë, po e kuptoj që ka njerës të cilët e kanë tolerancë ndaj kafeinës matë nojtë. Me gjitha të rekomandimi vazhdojnë dhe që ndronë që mos me i konsumu ma shumë se 400 mg dhe 500 mg kafein në ditë. Sa, gota, qaj, para fërsisht vola, kishin me namri. Pra kishin nëse e logaritim që është një qaj prej matrondve, që është 70 mg, i bjen me qenë diku 6 gota të tila qaj në ditë, të mdoja. Të mdoja, jo të voglat. Po prapo e them kjo shumë varet se sa është i rondë, sa është tojmë qaj. Do me thonë, kjo kishtë me qenë një efekt, po them, negativ, sidomos ndoshta te fëmijët ose te persona që kanë një intolerancë